Moti nuk ishte në favor të protestuesve, por kjo, si dhe mungesa e lirëmetës në sallën e kuvendit, nuk i pengoi demokratët të protestonin nga ora 9:30 deri në orën 11. Efektivat e policistë nisën punë herët, ndaluan qarkullimin dhe vendosën kordon sigurie nga hyrja e parlamentit deri në sheshin Partizani Panjohur. Fillimisht turma ishte vështirë për të menaxhuar. Protestuesit ishin euforik dhe u afruan vrullshëm në kordonin e policisë. Një grup të rinj shëndruan para efektive për të qetësuar situatën. Protesta më pas vijoi e qetë. Deputetët e Partisë Demokratike kaluan në oborrin e parlamentit, duke u ndalur tek protestuesit për t'i përshëndetur. Ai që është i akuzuar drejt për drejt, largimin e cilit ne kërkojmë sot, largimin e cilit ne kërkojmë gjithë Shqipëria, është tu apo nuk është tu, edhe sot ai nuk është parlament. Më pas ata ju drejtuan sallës së kuvendit. Ndryshe nga sa pritej, demokratët nuk zaptuan foltoren, por qëndrimin politik e mbajti nën kryetari i grupit parlamentar Eduard Halimi, i cili akuzoi mazhurancën se ka nënshkruar kontratë me krimin. Erëm deri këtu sepse këta këtu mbrapa e kishin parashikuar në zgjedhjet e fundit të bënin marrëveshje me krimin, me njerëz të krimit, me mendimin se potenciali i krimit, me njohje, forcë dhe para do t'i sillte një fitore politike. Kontrata ishte e qartë. Ju më ndihmoni me potencialin tuaj në zgjedhje, nesër unë i qeverin ju ndihmoj juve. Kjo kontratë me krimin, si instrumenti politik, është kontrata me keqe. Akuzave të deputetit Halimi nuk ju përgjigje asnjë nga zyrtarët e mazhurancës, por minuta më pas erdhën patuta thumbuese të taulant të ballës. Nuk mund të rria sot në këtë seancë parlamentare pa thënë diçka dhe për protestën që sapo mbaroi, e cila sot mbaroi pa filluar, madje sot protestuesi Sali, duke parë që ishin vetëm drejtorët e bashkisë Tiranë, punonjësit e çerdheve të Tiranës dhe ish drejtorët e shkarkuar për korrupsion, nuk dënjoi as fondit i takonte, por ndoti shkallët e parlamentit. Në kushtet kur hyrja kryesore ishte bllokuar nga protesta, deputetët dhe ministrat shfrytëzuan hyrje dytësore për të marrë pjesë në seancë. Ndërsa protestuesit do të përshëndeteshin sërish pas 20 minutave, kur deputetët e opozitës braktisën seancën. Ilir Meta duhet japi dorëqen. Nuk ka asnjë alternativë tjetër. Këtë herë ai do t'japi patjetër dorëqen dhe ne do t'i shkojmë në fund punës për dekriminalizimin e parlamentit. Në protest ishin të moshuar gra dhe fëmijë. Unë jem 5 veta në shtëpi, pa asnjë tarmë familjare, dhe nuk kam mundësi që të paguj me bon shqimin e fëmijëve, thesin e mijë, lëmë i fjallë. Jo të paguj dhe drita dhe paguj ujët për në gjitha. Qmimet janë shumë të shtenjta. Policia e vrasëse, shëndetësia, skandal. Nuk kemi lek me marë, me pagu dritat. Nuk kemi lek me marë bukër në gojës. Deputatë su në vrasën se i kanë ble makinat ka 400.000 euro, a mërë dhe, ka 400.000 euro, edhe nuk, nga qëtë. Po gjithë ki popullë e vrëmë se nuk kanë më hojtë të bënë bukës. Morën 50.000 lek asistencë, jetojnë 5-6 vetë, nuk kanë pare me pagu energjinë elektrike. Arsye e protestës është nga të gjitha anët. Gjysma e Shqipërisë është. Nga të gjitha anët, ekonomia, papunësia, këto vrasjet, tritolët. Në fund ish kryeministri Berisha dhe deputetë e opozitës qëndruan përpara protestuesve. Këtë herë zgjodhën të mos mbajnë fjalime. Në orën 11, deputetët e opozitës përshëndetën manifestuesit dhe largohen nga ambientet përpara parlamentit. Disa minuta më vonë u larguan edhe efektivët e policisë.